Profesori amerikan i John Hopkins University, Daniel Server, ka bërë një analizë të gjatë për ndërlidhjen që kanë zhvillimet në mes të Rusisë dhe Ukrainës me atë se çfarë ndodh në Ballkani Perëndimor. Siç shkruan ai në faqen e tij zyrtare, agresioni ushtarak i Rusisë në Ukrainë ka një binjak në Ballkan, që realizohet përmes një lufte hibride të drejtuar nga Serbia, kryesisht kundër Kosovës, Bosnjës, Malit të Zi dhe Maqedonisë së Veriut. Ai deklaroi se në rast se Rusia do të dështojë në Ukrainë, atëherë automatikisht do të dështojë edhe në Ballkan. Megjithatë, shtoi se nëse ndodhe kundërta dhe nëse Rusia fiton Ukrainë, atëherë duhet të priten përpjekjet më agresive të Rusisë në Ballkan. Server përpiqet që të argumentojë këto konstatime të tij duke përmendur disa zhvillime të ndodhura prapa në kohë. Sipas tij, Departamenti Amerikan i Shtetit ka qenë shumë i butë me Serbinë si agjendi kryesor i Rusisë në Ballkan dhe shtoi se Washingtoni ka lejuar që miliarda dollar investime të shkojnë në Beograd. Ai tha se tashmë Pentagoni është duke bërë përpjekje që të rrisë dhe bashkëpunimin ushtarak me ushtrinë serbe.